Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Dita e sotme është speciale për Gresa Hotin. Modelja e njohur shqiptare feston ditelindjen e saj të parë në krahët e Andit. Ky fundit ka zgjedhur fjalë të ëmbla duke i bërë një dedikim të veçantë partnerës së tij. Dëshira ime për ty është të mos kalosh kurrë asnjë moment duke dyshuar në ekzistencën e dashurisë dhe kujdesit të vërtetë të pakushtëzuar. Gëzuar ditelindjen dashuri, gjithmonë më shumë se dje, ka shkruar Andi padyshim duke emocionuar Gresën, e cila i ka shprehur publikisht dashurinë. Faleminderit shumë shpirt, të duam shumë se dje. Çifti sapo kanë shijuar pushimin e tyre të parë së bashku në Marokë.